Besim të drejtësia të spakut e gjukatat. Ke drejtësia kam besim, se administrohet nga dikush tjetër, nga Amerika. Po të spaku, më shumë besoj. Të spaku kena besim, po sikur po vonojnë shumë. Unë duhet të kenë besim të drejtësia. Se në qovë se s'kam besim të drejtësia, s'kam se të kenë besim, se dalë të unë atëhere. E di, do bëjnë si qka qenë për para në kore në salivë që... Anketa vjetore opinionit publik besimin në qeverisje 2023, zhvilluar nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim në 61 bashkitë e Shqipërisë, zbuloi se shumica e pjesëmarrësve, 81.5%, e vlerësojnë korrupsionin e masit të përhapur ose shumë të përhapur, duke shënuar një rritje me 4.8 pikë në krahasim me vitin 2022. Vetëm 15.6% e qytetarëve shohin atë jo të përhapur dhe as pak të përhapur. Rritje po ashtu ka shënuar dhe mosbesimin ndaj prokurorisë. Një pjesë e madhe të anketuarve, 62.8%, nuk besojnë tek aftësia e prokurorëve për të trajtuar rastet e korrupsionit të madh ose shprehin mosbesim nga një vit më parë kur ky tregues ishte 56.9%. Nga Bashkimi të Dhënave doli që 8 nga 10 shqiptar besojnë se korrupsioni i madh dhe i vogël është i përhapur dhe shumë i përhapur në vend. Institucionet më të korruptuara në vitin 2023 janë drejtësia, shëndetësia dhe policia. Gjatë kësaj ankete pohuan se qytetarët kanë dhënë rushfet për të marrë shërbime 1/3 e qytetarëve, apo 29.8%, tek zyrtarët e qeverisë qendrore dhe po aq qytetarë për zyrtarët e qeverisë vendore. Ndër arsyet për dhënien e rushfetit, më shumë se gjysmë e qytetarëve, 57.8%, pohuan se rushfeti u ishte kërkuar dhe pjesa tjetër, 21.7%, thanë se paguan për të marrë shërbime më të mira herën tjetër. Ndërsa të tjerë, 14.8%, u shprenë se paguan për minjoje për shërbimet e marra. E ndërsa institucionet më pak të besuara në Shqipëri gjatë vitit 2023 janë partitë politike, 25.5%, Parlamenti i Shqipërisë 29.1%, Gjykatat 33.4%, madje një rënje nga 3 deri në 5 pikë krahasuar me një vit më parë. Po ashtu, besimi publiku tek presidenti ka rënë me 6 pikë krahasuar me një vit më parë. Organet e drejtësisë shfaqen në këtë anketë me pamje të kundërta, gjykata 33.4% dhe prokuroria 33.7% rënditen si institucionet më pak të besuara për qytetarët. Por nga ana tjetër, prokuroria e posaçme kundër krimit organizuar dhe korrupsionit SPAK, 60.3% rënditen ndër institucionet më të besuara, madje shënoi një rritje të konsiderueshme prej 10 pikësh krahasuar me një vit më parë. Më shumë se gjysma të anketuarve, 50.2%, pohojnë se sistemi reformuar i drejtësisë po jep ndihmës pozitive për zhvillimin e vendit. Ndërsa në krahun tjetër, një pjesë e konsiderueshme, 44.9% e qytetarëve nuk janë dakord me këtë pohim. Në vitin 2023, 38.3% e anketuarve pohojnë se dëshirojnë të largohen nga vendi për të emigruar, afërsisht po aq sa dhe në vitin 2022. Shumica e tyre janë të rinj, 18 deri në 25 vjeç dhe student. Ndër arsyet kryesore të dëshirës për të shkuar në një shtet tjetër, ata rënditin punësimin, pagat më të mira, mundësitë më të mira të arsimit, mjekimit, si dhe bashkimi me pjesëtarët e tjerë të familjes. Pjesëmarrja e qytetarëve në konsultime dhe tubime ka mbetur e ulët, apo ka rënë edhe më tej. Të anketuarit theksuan se fushat më të rëndësishme që duhen trajtuar me përparësi nga qeveria në 5 vitet e ardhshme janë kujdesi shëndetësor, 54% dhe arsimi 38%, pasuar nga turizmi, infrastruktura e transportit dhe bujësia. Anketa besimi në qeverisje vëren se opinioni publik po ndikohet nga përparimi në procesin integrues në Bashkimin Evropian, ndërsa autorët pohojnë se korrupsioni vazhdon të jetë një sfidë dhe shumica e përgjigjeve nga qytetarët janë zitur prej hapave të ndërmarra për ta luftuar atë, krahas hetimeve penale ku janë përfshirë zyrtarë të lartë si ish-ministra dhe deputet. Editoriali Koha Jonë.